Ka gjelozi në mes të çiftit kur janë të dy në karrierë dhe kur njëri është më i arritur se tjetri. Si me i menaxhu situatat e tilla? Tash, mënoj që gjelozi ka, po jo në atë kuptimin e gjelozis që njëri si tjetri dojnë me po partnerin keq, është shumë pyetje e thellë edhe provoj ta jap një diçka më praktike. Mënoj që fillimisht, çiftet para se me fillu martesën, marrëdhënien me njëri tjetrin, qoftë martesë ose lidhje ose çka do qoftë, mënoj që është shumë e domosdoshme të jemi ne, të jam unë para se të bëhemi ne, të më thonë është një thënje i Irvin Jallumit, është një psikolog, psikiatër që thotë është të domosdoshme me ditë kush jam unë para se mu bo ne. Kështu që në këtë aspekt nuk ka shumë gjelozi nëse se cili është i zhvillum edhe një veten edhe e përkrah njëri tjetrin në aspektin e procesit zhvillimit karierës. Për ndryshe, nëse të dytë janë karierista, mënoj që koha manget që kaluen me njëri tjetrin, për kushtimi shumë i madhë ndaj karierës, mandej një njës e tjetëri mundet me undi ma i zhvlerësu, ma pak i pom, ma pak që po i ofruhet për kushtim. Edhe këtu mandej dalin dinamikat të ndryshme individuale gjithmonë, për shambull mundi me mundi të braktisun, mundi me mundi që ka me gjithë ma mirë, mundi me mundi që karjera ko ka ma prioritet se sa vetë na. Në të njën shumë qështje kompleksët cilat do të menaxhoheshin nëse çifti vendos me ulë balë për balë edhe me diskutu.